dobro je. Leva noga napred. Legni se leva noga napred. Se masa nuk ishte një udhëheqës, se nuk dulën partitë politike, cilat do që t'jenë, pa në gjira, nuk po i përzim, a janë PDSH-s, a janë VMRO-s, a janë të BDI-s, a janë SDSM-s, të gjithë duhet të bëjnë një komision për ta zbardhë rastin, të gjithë, nëse e donë Macedoninë kështu që është, e jo të na provokojnë edhe të nxisin luftë, qka fitojmë nga jo, as na Thank you.